Cakto takimin me bashkëpunëtorët. Dërgoj emailin kolegëve. Nisë planin e biznesit. Krijo web faqen e re. Bota është e jotja. Alp Telekom, ju mban afër. Shoqërinë në fest. Shkarko muzikën më të re. Dërgo ftesat gjithandej. Futi fotot në web faqe. Bota është e jotja. Alp Telekom, ju mban afër. Kontakto të afërmit në New York. Dërgoj të dashurës një puthje. Nisë kërkesën për vizë. Konfirmo bilet në avion. Bota është e jotja. Alp Telekom, ju mban afër.